Në gusht të këtij viti, në Mitrovicë ka filluar rivitalizimi i urës mbi lumin Ibër, që ndan përkatësisht bashkon pjesën jugore dhe atë veriore të këtij qyteti. Marrëveshja për rifunksionalizimin e urës vjen pas dialogut të zhvilluar midis Prishtinës dhe Beogradit në Bruksel me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Deri më sot punët për vënien në funksion të urës po shkojnë sipas dinamikës së paraparë, por kohëve fundit temë debatit është bërë ndërtimi i një fushe tenisi në hapësirat ku para luftës ka qenë xhamia e qytetit. Punëtor dhe makinerit të shumë të avërejen po thuaj se në çdo kënd të urës së Ibrit, të cilët po vazhdojnë punimet në rivitalizimin e saj që nga heqja e barrikadës në këtë pjesë. Por pavarësisht kësaj, qytetarët shqiptar janë skeptik se me përfundimin e këtyre punimeve, ura do të jetë në funksion të lëvizjes së lirë të tyre. Valla zbesojmë që sa herë po thuajnë që shto e së kur gjë diçka s'ka ndërmarë kërkosh. Që shto një e gjë. Vëlloj, me qëta njerë, ku njështë ka më bo. Për mu e, i kom 7-7 vjetë, që që të jemi një mëritë, për të kalë brej krejtë, për asë i gjë nuk din kur shënë ashtë kërfinë. I ngjitë të mundë të besë, në në fa për kështë. Ma të ka duhë mu i disë, shumë vonë është. Po, ndështë ta më mirë vonë se kur? Jo, më mirë vonë se heqë. Më mirë heqë se vonë. Por ndryshe mendon një qytetar serb i Kësajane, është optimist se gjithçka do të shkojë sipas planit të paraparë të Bashkimit Evropian. Shumë mirë është punon që tash urët. Për mua shumë mirë, për tjera se di. Edhe Bashkim Cimili, shefi grupit të këshilltarëve të komunave veriore nga PDK-ja, shpreson se ura do të jetë e gatshme shumë shpejt. Ne shpresojmë që çdo gjë do të shkojë ashtu siç është bërë marrëveshja në Bruksel për revitalizimin e urës dhe të përfundojë punimet me afat të caktuar dhe të hapet ura për këmbësor dhe për makina për kalimin nga një anë njërën në tjetrën anë. Por pavarësisht se punimet po shkojnë mirë, qytetarët kanë shprehur shqetësim se hapësira ku po punohet prek edhe parcelën e xhamisë, e cila është djegur nga forcat serbe gjatë luftës së fundit. Besoj se kjo nuk do të ndodhe, nuk do të lejohet. Qose fillon kjo më bë, do fillon një kapitull i ri, një luftë e re, do të thonë. Domethënë, a din se janë këto sa në çajta, bëjnë çysh. Në manastiret me mijë aktorë kanë marrë mbrana drejtorit të Kosovës, në zemrën e Kosovës. E xhamia që kanë susi ka marrë kërkuj korxho, veç po mbrohen parcellat e veta dhe do të jetë parcellat e veta. Se nuk ka të bëj kjo xhamia me urën, se xhamia është xhami, ura le ndërtohet, ta aprishin, a hajdisin, a erëzojnë e bën një urë tjetër, nuk ka të bëj xhamia me urën, domethënë. Se ky problem i takon ndaj Ternovës, po aty pi intereson puna shumë më larg. Aty e siri çapo di unë, e jo çështja e xhamisë, se na kemi sirin tonë këtu. Këtë mendim të qytetarëve po e mbështet edhe analisti Nejmedin Spahiu. Kjo xhamia e cila xhamia më e vjetër e qytetit, ka qenë pikë takimi për domethënë qendër, ka përcaktuar qendrën e qytetit. Tash shmangja e saj do të thotë krijimi periferi, krijimi barrierave psikologjike në mes të veriut dhe jugut dhe pikërisht ky ka qenë qëllimi i Beogradit që dy dekada dhe me këtë marrëveshje në Bruksel, kjo gjë është arritur. Por përfaqësuesja e zyrës administrative e Mitrovicës së Veriut Adriana Hoxhiq i siguron qytetarët se parcela e xhamis nuk do të preket, pasi siç i tha televizionit ton përmes telefonit, këtë ja than vet përfaqësuesit e BE-s gjatë takimit që zhvilloi dje me ta. Amin.